Suleiman Maliqati është cilësuar si macja e zezë e portës shqiptare. Ndonëse ka kaluar 91 vite jetë dhe shumë ujra kanë rrjedhur që nga koha kur ishte pjesë e ekipit kombëtar dhe Partizanit, Sul Maliqati mbetet një nga portierët më të mëdhenj të gjitha kohërave në futbollin shqiptar. Karriera e tij nisi në vitin 1949 për të vijuar në dy dekada si karriere një portieri idhull që mund të luante në ligat më të forta të Europës. Por ishin kohë të tjera dhe merkatot e futbollit në kampin lindor as nuk mendoheshin, ndërsa i vetë shprehet se nuk e kishte kaluar në përmend Arratisjen. Po kam qenë i varfën tek familja ime, kena qenë 11 fëmijë. Edhe mu më dhanë sytë me dhe zotë i edhe shpirtin. Ato më dhanë dritë, më dhanë sytë, më bërnë për tjerë, më rohën e u bëshë mësusë. Së kishë pëse, dhe bëshën të Arratisje, i shifshim që kishin e ne. Ishte ajo fjallë popullore që dhënë guri e rënë vetë vetë. Por që mendon Sul Maliqati për futbolin e sotëm? Leku ka shkatru gjithë njëzit, jo, sportistët. Shë që ishë. Jep shqit, për nuk pohët. Blej shqit. Që për blej di bësarë? Është i bindur se Shqipria ka pasur një futbol shumë të mirë para 90-ës. Atëherë kur stadiumet mbusheshin plot dhe tifozët udhtonin për të parë skuadrat e zemrës. Ku lutë Partizani, Dinamo vishin prej Shkodër me bicikleta, prej Korçë, prej Berati, tre ditë përpara rishin Tiranë. Tu të shkon njëri stadiumi bashkë. Legjenda e gjallë e portës shqiptare nga ambientet e teatrit të Durrësit, ku u shfaq një dokumentar për jetën e tij, ka dhe një mesazh për të rinjt që duan të lënë emër në futboll. Disiplinë, një regjim, rregull, edhe disiplinë, vullnet, të forë. Çdo gjë, pas sa do shërohu, nuk e mam.